Ismail Ymeri është lindur më 20 qershor 1956 në Bakse të komunës së Skënderajt. Përvoja e tij kinematografike i ka kaluar kufijtë e shtetit duke e bërë atë të paharrueshëm me krijimtarinë e fuqishme në artet dramatike. Njeriu dhe druri është bieni lis, shkon dje bielisi tjetër, shkon në të gjitha mjetet e drunjta, sofër, mullit, gjitha pasaj bie oda, dekorimet, pasaj bie lisi tre dhe është arkivoli, dhe të gjitha njeriu i nevojitën tre lisa, i lindjes, i jetës, i vdekjes. Edhe është një dokumentar tjetër për fabriken e bukës, drejtoria saj fabriken të dhe të nishin ka pas problem shumë, se ju kanë nda shpënda demonstruzve bukë. Edhe ato në 82-ën bëj shumë radhe madhe e njerëzve për mungon të buka si e tilë edhe problemi ishte në dërgun për të bëni dokumentar. Edhe me drejta në biset me të që praktikisht nuk ishte problemi i mungesës, se kishte edhe akuza prej ushtrisë që a i pohudh gorshta, pohudh në gjësend e tjera për i natë në kuptimin edhe krejt ishte problemi për të përjashtu drejtorin prej fabrikës, një fazi kajtazin duke të qenë. Pastaj një që ndo të përmenë gjithësi është një film dokumentar për Buzmin, Kërshëndelat të ne, se Buzmi është vetëm shqiptarët e krishterë të ne, e fistojnë një posaqme. Edhe kjo është ataku gjithmonë prej sërbë, sërbë thonë që është i joni po shqiptarët e kamerë, dhe kam i Sedi Durhami në punimet e veta e jep një mënyrë që kjo është shqiptare. Dhe këte kam punu në 89-ën në kishën e Bishtazhinit, në një familje Bisaku, një Agustin Bisaku, edhe me famulltarin Priftin e atëheshëm të kishës. Po, Ismail Ymeri e një, dhe më dikon ka viti në 79-80, është një djallë jashtëzakonisht modest, është një djallë shumë i sinqert, i fjallës, është i këndshëm për shoqni, gjithmonë ja fillon me mesele, me batuta që thojnë muhabetit, edhe gjithmonë e përfundon me mesele. Ka qenë gjithmonë i respektuar mesin tonë të shoqnisë, kemi qenë në shoqni kogja gjona dhe jemi prapë. Normal që jeta na ka çunë për sfida të ndryshme, kështu që edhe Ismaili ka dalë në Suedi, por ko pas ko e vjen edhe prapë gjithmonë takohemi, jemi miq të mirë. Unë është më i shumë. Ishte një djallosh me flokë kaqorela, me sy shumë kureshtar dhe me një busqeshje që ishte gati depërtuse, në gjitëse. Dhe unë kuptova, për herët parë kërë takum në televizionin e Prishtinës, kuptova se aj e kishte mbaru në Prishtin aktrimi, shkollën e lartë, e në basë shkollës lartë kë shku në Zagreb dhe atje e ka studiu regjinë. Ismail Ymeri. Ismail Ymeri është mas pari një shok i mirë, më ndi edhe një regjisor i mirë me të cilën komponu bajagi një kodë gjatë në televizionën e Prishtinës. Unë do t'ju flasë për një segment krejt tjetër të Ismailit, që besoj të tjerët nuk e dinë. Nuk e dinë për shembul që ai ka qenë themelus i teatrit të kukullave dhe i teatrit të rive dhe të kukullave Dodona. Atëherë, teatrit të rive, fëmive dhe kukullave. Zonja Rabije Bajrami, sekretarisht atëhershme në Bovinë e Kulturës, ka dasht me kontaktu me një njeri të artit dhe e ka gjetë Ismail Ymerin, e ka lutë që ta sjellë prej Zagrebit një regjisor të teatrit të kukullave, sepse dihet që në Jugoslavinë e atëhershme nuk ka pas shkollë për teatr, dhe është dasht me sjellë dikën që ka kryen në Prag ose në Moskë ose dika tjetër. Dhe Ismail Ymeri takohet me Borislav Mrkshiqin, një regjisor jashtëzakonisht i mirë, dramaturg, një njeri erudit, një njeri me diapazon jashtëzakonisht gjan, prej cilët njeri u ka drojë veçt ullet. Mirë po, ajo zgjat vetëm 2 minutat e parë, më ndej lirohësh edhe, pra me një njeri ashtë madhë, ka mund në lidhë Ismail Ymeri me respektin që ka gzu të ata njerës me cilët është njoft, me cilët ka punu dhe cilët jashtëzakonisht shumë e kanë respektu, sepse ai profesor ka folë gjithmonë fjalët më të mira për Ismailin.
Që është kohë ka kalu kohë gjatë, mirë po unë duhet të them që fajtari një mënyrë kryesor për themelimin e teatrit të Dodonës është Rabie Bajrami, një zonjë e cila sot ndoshta është harru pak, atëherë kur Jugoslavia, ishë Jugoslavia shkatëroj një mënyrë si shtetë, ishte në fillimin e shkatërimit saj, kjo zonjë e ranë mirëj me formimin dhe krimin e një teatrit të kukullave dhe trimve. Edhe të ndrejten u formu një komision, ishte një pas një bisede me te, u formu një komision, kam qenë unë si kryetari komisionit, ka qenë Musa Ramadani, shqimtarin, pasaj ka qenë një Shrefedin Hoxha, ka qenë Nuredin Lodja, skenografi teatrit kombëtar, edhe një antar sërba, ka qenë Uglesha Vuje, dhe që për dikush tjetër, nuk e di me emë. Dodona do të thotë është simbolik që e shpikon fatin e njerëzve, fatin e perandorive, fatin e mbretërive, edhe një mënyrë aty jam frimzu, edhe kur jam këthy me bashortën, me dritën, kam bise du nëse në linë vajzë, unë e kam qenë theme, nuk dijet pëlqen ajo, a, a i thëmë Dodona, dhe të shte kryme. Edhe një mënyrë, Dodona i me vajzë e madhe, edhe teatri Dodona janë moshatarë në kuptimin e, dhe kjo vërtet pasajmë ka ardhë mirë, së në është dashtë jam lërgu, mirë po kam vazhdo tjerë. Në fund vitit sudime, pa të ardhë në të gjithën Prishtinës, për me bo një, me gjiru një film, për temë diplomës që është grata aty me regullë, edhe që aty filloj njëftësia me te, puna, filmin që kemë gjiru, titullohet Dorë të Pasra. Skenarin e kam ba vetë, kjo është punu për vitin e tretë në akademi, edhe më duhet të them një gjë, ndoshta pak nuk është modeste për të thëmë, për më duhet të them që ndoshta në historinë e akademisë Zagrebit, tërë ka egzistu 50-60 vjetë, ka qenë për të mos thënë 500 e parë, nota maksimale, për ka qenë hajde po themi e treta ose pesta, në historinë e akademisë për të marë notën më të madhe, më vlerësu me notën më të madhe në akademi. Në vitin 1981, ka marrë pjesë me filmin Dorë të Pasra, ku e ka fitu shpërblimin e parë në festivalin për në festivalin ndërkombëtar të studentave në Karlo Vivari të Çekisë, dhe me 7 studenta regjisor ka fitu drejtën për festivalin e Venedikut si shpresa botërore. Në Karlo Vivari, si lekturë ajo, edhe aty u zonë si filmi më i mirë, bashkë me 7 filma tjerë, do të thotë na dërgun në festivalin e Venedikut, të dhe të njëtën po flasë, si shpresat filmit botënor, në kuadrë, jo në programin zyrtar, por në kuadrë informativ, po thjesht më shfaq në festival të Venedikut, dhe ka qenë vërtet një punë shumë, shumë e madhe. Dhe ishit student? Student i vitit të rejtë, do të thotë, edhe, kjo ishte, po them, ishte një përvoj shumë e madhe. Unë t'ju them vetëm një detalj, të zëmë se aty bëhet fjalë për pushkatimin e njerëzve që janë dënuar me vdekje, edhe pas ta i lidhën dhe me sistemin Jugoslav. Unë i kam pasik në shdo mënyrë që mos mu pa, ka qenë një radio, Kosma i është një radio, dhe atër fillon të lidhin për atë radio, që me gjitha te radio për të regonë se ti ke mendu me sistemin Jugoslav në këtë mënyrë, po u kalun ato. Edhe ka qenë një problem që fotografia e ati diktatorit ka qenë e Share Zapahlavit, po i përgjanë të qytetve shumë titës. Ishin dilemat, dyshime. Mirë për të në drejtën ka qenë një përvoj shumë, shumë e madhe, është një film 30 minutës, edhe fatkeqësisht, edhe sot asa i dite është njëherë ka shku në televizion Prishtinës, edhe është në bëllë në bunker, bile edhe këto filmat që i ka marrë Kosova, filmi kove të fundit, Lepër me Peskam, Njeri me Prej Dhejot, Rohet e Mjegullës, Dorë të Pasra nuk e ka marrë. Fuqia e tij regjisoriale dhe nxjerrja e talentit për kinematografi u vulosën me realizimin e filmit të metrazhit të shkurtër Duart e Pastra, të cilin e punoi si student i Akademisë për Teatr, Film dhe Televizion në Universitetin e Zagrebit. Më parë më thuaj që bëmë e premtit. Maria. Çka ka për të ngrënë? Çka tjetër? Patate. Ti nxej pak. Ali, tu! Ali!
Njetër! Kërso filmi, si me thonë, pa të besim, ha? Edhe edhe filmin i me të regjat, apo artistik, si me thonë. Lepëri me pas, me pes kam, me ba regjin. A zëmë shkreli, atëherë se kam kuptu, po ta shë kuptoj rrezikimin e ti, ta zëmë, në të edhe të njëtën, kërka qenë, do të flasim dikun qërëshori koriku i të edhe të njëtës, 3-4 muaj pas demonstratave të edhe të njëtë demonstratave studentëve, edhe të besoj që ta kryi një vepër të tilë, në cilë e ka kushtu diku na farë 1.600.000 marka atëherë, po vlera e tyre ka qenë shumë atë e për gati si sot 1.600.000 euro. Une e kom pas rastin që në atë kohë të mfton zotni Ismail Imeri edhe të luaj një rol të italianit në filmin Lepëri me peskam që e kom kujtimet pashlymet asoj kohë. Kujtoj që edhe sot do t'ishte, sikur të reprizohej, sikur të shfaqej, rishfaqej vazhdimisht edhe ky film, përveç filmeve të tjerë, unë kujtoj që fëmijët tanë, shikuesit e rinë tanë, do të orientoheshin shumë më mirë, do të përjetonin diçka të jashtëzakonshme brenda vetvetes, ta njohin kohën e djeshme, ta krahasojnë të djeshmen me të sotmen, edhe të krijohet qelizat e një edukate të jashtëzakonshme brenda fëmijëve tanë. Duhet ta them edhe këtë që këto fëmijë që kanë luajt, janë zërë, ne kemi intervistuar në atë kohë diku në afër 10.000 fëmijë. Prej 10.000-ve kemi arritur në 2.000, prej 2.000-ve në 600, prej 600-ve në 100, prej 100-ve në 37, aq këta që kanë luajt. Dhe për ata edhe kanë dalë mjaft bilet, du ta them një, ka pas një propozime të njohshëm, kështu një dy veta me i futë, qytetit Prishtinës, edhe kur fshatari i lëshoi breshkët, i fshiu vrapin edhe filloi për çaj fëmijë. Edhe me azemi, po bisedaj, po them që qo, kur punojmë në i tem me tem qytetit, atëre lumë kyqre, po këta fëmijët e fshatit. Edhe kjo është ajo madhështia e kësaj që fëmijët e kanë luajtur vetë vetëm. Kur në atë kohë Ismaili kishte bërë gjithë fëmijët e fshatrave, edhe luajshin rolin e atyne fëmijëve, duj ru baktit, në buzë drinit të guri i zi që i thojnë tash, aty ku më pas rastin të një shumë ma tepër që më angazhoj, për shkak që une u mersha me kërkim shpëtim në uj, ata i kishin disa skena në uj dhe Ismaili më angazhoj në atë film që ta luaj rolin. Montazhat e zëme Agron Vullis, Agroni ka qenë sa kam baru vitin e tre, do të në përfundim vitit 4. Më ka dokë si nëndër, kur më ka thonë të kemi montu, se zakonisht një 10 vite shko njëri o asistent të dikush dhe sa të api egzanat, dhe sa të mësot. Unë e mbash me Ismailin diplomu me Lepërin me Peskan, me filmin atë kohë. Një film i tjilë, si Lepërin me Peskan, do t'i bënte pak ma tafërt, me vendin e vetë, me gjuhën e vetë, me ambientit e vetë. Filmi artistik i metrazhit të gjatë Lepuri me 5 këmbë i Ismail Ymerit, një thesar i rëndësishëm i kinematografisë shqiptare, ka qenë pjesëmarrës në festivalin e Pullës dhe fituesi i Arenës së Art për muzik. Regjisori Ymeri e ka realizuar gjithashtu filmin Ku shpirti ndron jetë, pastaj Dhembja krenare e të tjerë. Ai ka qenë autor edhe i shumë shfaqjeve teatrale si Aka Rubina Matan Zjarrit, Maja e Shenjtë, Jeta e Huazuar, Pylli është për të gjithë, Emira, Rënja e Madhe, Leckamanët, Dinosauri e të tjerë. Thank you.
pasi filluan trazirat në Kosovë me ndodhë, filloj me punu me të shokët besushum edhe emisione që nuk ishin programin e Radio Televizionit Prishtinës. Unë do t'ju them një gjë, atëherë kanë qenë kohë shumë pa kohë, edhe ajo puna i dokumentare është puna e gjithë punëtorëve të Televizionit Prishtinës, mirë po punën më të madhe për të mbaruar, në kuptim përveç montazherëve të tjerë, me emra janë shumë, po vërtet pjesa teknike ka qenë pjesa më e ndershme. Unë sa e kujtoj, e kena pas punu, unë e Ismaili në Ljubljana, e kena pas montu një film dokumentar, Kosova ndërgjegje Evropës, edhe sa më kujtohet Ismaili, prej ati filmit prej Ljubljanës ka pas dalë në mërgjim, unë e prej ati filmit ju në këthim Prishtinë, se ka qenë rezik në atë kohë, në kam pas për cjellë bajagi shërbimi sërgurimit, Jugoslavisë edhe Sërbisë. Bile ka qenë një mënyrë puna e Gronit me ekipen slovene, ka qenë shumë ndimëse për të realizu dokumentari, ati kemi punu për 5 javë, prej orës 7 mërame dhe në 7 mëngjes. Gjithë shka kemi pas të krymë, edhe ato që tha Groni, të për cielon vërtet kemi qenë, ka pas problem, është ditë, në kanë thonë, në kanë sugjeru një mënyrë dhe rrugën edhe mënyrën ku si me banu, si ka qenë aty një që më do të përmenë gjithë si një Fadil Demiri, ndërsa tollat kanë qenë 3.000 marka, në atë kohë i ka dhonë një Hajdin Sejdiu, pandimin e cilit nuk do t'ishtë realizu, do të këtë kjo ka shku në mënyrë private. Rishim në Elid, jo po vjen Amerikant, jo po vjen Rust, jo po vjen këto djema, kemë nërmen më bëha politika, kemi aspirata joja. Krymë zanatin tonë që kemë dhe doli kjo punë që doli. Ti përmeni aty prej momentit të helmimit të nxënësve, për ju të regoj vetëm një detalj. Kur ka ndodhë helmimi i nxënësve të Kosovës, ju helmun për mi 6.000 nxënës në Kosovë, do me thonë me vetë iniciativen e punëtorëve, pa në adhon urdhën kërkush, është gjirumët, janë gjirumët ato helmime, është plasua në, se, me njerës kretë të besushëm. Në pa të ofru televizioni Ljubljanës komplet materialin, arkivën e tëmve, edhe na që kemi pas marrë me veti, tu që ka kemi pas, prej milazimit, prej njerëzve ketve. Dërsa ta debatojshin qysh me vepru e si t'ja bojmë me këtu helmime, a jënë falsë, a jënë të vërteta, CNN-i e transmitoj këtë filmin që apë ndodhë në Kosovë. Edhe patëm montu një film dokumentar, ati 50 minuta, i cili o shfaqë në 50 shtete. E në atë kohë ka qenë shumë e rëndësi mu shfaqë për me mujtë mu të regu e vërteta. Edhe premiera filmit ka qenë në televizionin shtetëror suedez, me 30 mandor 90-ës, një vit para se me fillu lufta në Kroaci, para se të filloj lufta në Jugoslavi. Ta në kohën në njekëshin ata, në të regojshin ata televizionit dhe sigurimi i shtetit i Ljubljanës, në të regojshin që jënë të njekë, në i patë në të regu edhe kush për në kush është të njejtë me neve, anë vërtet është kanë qenë bashkëpunëtor të udbës në atë kohë. Kështu ndodhi me 1912, kur Serbia hegemoniste dhe ekspansioniste okupoj Kosovën, duke pasur bekimin e fuqive të mëdha evropiane, regjimi reakcionar ra mbi 12.000 shqiptar etnik. Po kështu ndodhi me 1925, kur qetnikët serb në rroba partizane, vran dhe likuiduan mizërisht hiq më pak se 23.000 shqiptar. E ballafaquar me terrorin policor të Serbisë, detyrohet që kërkesat e veta politike t'i artikuloj nga thellësia e nën tokës, duke u hedhur në grevurie. Minatorët e ngrisin zërin kundër vazalve dhe kundër hyzmeqarve politikë shqiptarë të Serbisë ekspansioniste. Unë kam pas një përvojë me te, gjatë punës që unë kam bërë për skenarin për Migjenin, dhe kjo ka qenë regjizore dhe kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Kjo ka qenë një punë shumë e madhe me Suleman Aliun, edhe vërtet është bërë një punë profesionale, mendoj ka qenë e knaqme për atë kohë. Se haroj kur dramën e Migjenit, që kemi punu bajak i shumë edhe në atë kohë, përshka kapaciteteve televizionit të dashme punu kryesisht natën. Një film jashtëzakonshëm,
pavarësisht në rrethanave politike që ka qenë se u realizu në vitin 1988, atëherë në radio-televizioni Prishtinës se realizoi, me gjithë atë, ne kemi qenë përkushtum në mënyrë të veçantë që të realizohet filmi sa më mirë dhe të njëjtën kohë të nderojmë poetin Migjeni. Migjeni është punuar si skenar për e kam pas lanë vitin e 4, po fatkeqësisht ka mbet në sirtar të televizionit një 70 vjet. Edhe drejtori atë kohë erdhi një mik që nisha më herët, Agimala, edhe i thash është lutem është një skenar, merre lexo, mos po jo ta punoj mos e punoj. Me lexo edhe pas dy javësh thon, edhe jo është në rregull veç tha po, punone, nëse punoni, atëherë kam arsye për t'i dhënë juve kuadrave që jeni kthyr që jeni profesionist, që në televizion shumë pak është punuar në kuptimin po flas për film artistik. Dhe kujtoj, në bazë të kritikave të atëhershme dhe të fjalës së artistëve edhe të regjisorëve të tjerë, ka dalë një punë shumë e mirë. Një, dy, tre, katë. Një, dy, tre, katë. Një, dy, tre, katër. Një, dy, tre, katër. Do t'i mësuës. Urdhroni, ju duhet ndëqë? Kam urdhëruar t'a thejrë në gjiqën e këmbanës edhe verën t'a ftoj më sonde. Njëherë tjetër, zotë ri. Po e në gjokës, kur se ka bërë fjallën dysh, pas kush. Miru pavshë, zotë ri. U adhi për ndërë. Ajë. Shëndetemi, pra. Miru papshë. Tam për një. Juli? Juli. Ti kujdes bicikletën, ha? Pos, po them, shumë drama që ka bënë televizion, filmat që dihen, që se cilë thmi është rritë me lepurin me peskëm. Ka hy rrugve më të fështira, e ka hapë akademin në Prizren, dhe e ka ngjallë një qytet, ka pru njerëz prej Suedis, ka pru ekspertë të ndryshëm të cilët kanë majtë seminare, jënë njoftu me ata tri, shumë prej tyne kanë shku edhe jashtë, kanë gjetë rrugën e jetës, pra gjithmonë nuk ka hezitu me zgjetë rrugën më të fështirë, por me sjellë diçka këti vendi. Jëmë të vazhdu, tha një seminar atje, për skenarist. Për skenarist. Do me thonë, për posë akademisë që ka kryaj në sistemin e atëhershëm, që për mendimin tim ka qenë sistem rus, në gjitha vizet e Jugoslavisë, u punojshin gjonat e u ligjereshin në sistemin. Kë tha, e kom vreta që komendu, tha që di me bo skenar, po tha tash pesho, tha që s'kisha ditë kur gjo. Tash tha jëmë të i kry, tha, me qenë tha një skenarist i vërtet. Edhe kom marrë në Kosovë me një material, me një skenar, e kështë fjallin për njërët e fundit që ka ndonë në Kosovë, edhe e kishë kryat material, e kishë bo atë material, edhe e dërëzoj Ministrisë Kulturës atë material, për realizimin një filmit, metrajës gjatë, ajë material e egziston në Ministrinë e Kulturës, që kurse ka mundë me realizu përshka këtë mjetë financiatë. Po, fuqia ma e ma dhe regjisoriale e Ismailit është se ajo është shumë praktikë.
Në më thonë, të regjisorët është problemi ma i madhë. Pas që ajo, me ditë qatë brumin, qatë materialin që e ki të shkrum, me ditë me realizu. Edhe thotë që ajo është fuqia ma e madhë. Edhe kur kemi qenë në akademi, profesori jonë, të kanë qenë tre veta, dhe thotë Indjeri, Fari Hysaj, regjisori, Agim Sopi edhe Ismaili, kanë qenë një gjeneratë. E profesor jonë Kresho Golik, që ka qenë profesori regjisi, ju pa të thonë, ju tre me bo mu bashkë, me bo i film, keni me bo film matë mirë në botë. Se Agimi ka imaginatë në zhvillu, me do më thonë, din me ba, me shru skenarin, me ba, po me zbrit në tokë din Ismaili, e me kryu atmosferë në film, me lojen me aktor din Fario. Kështu që ju tre bon një bashkë, edhe ata hera par filmin Leprin me pas kam, e kam pas bo bashkë, dhe thot, Ismaili ka qenë regjisor, asistent e ka pas Fario në dhe Agimin. Po, une maj menë si një djallë shumë sinqert, të vendast, kur të thot, diçka e mon, edhe jashtëzakonisht kanë shumë shoqni, do të thotë është i djali me seleve, se drejni cak. Edhe gjithmonë kemi pas, domthonë i kemi pas faktikisht mendimet edhe qëllimet që na kanë përputh. Edhe jemi shoqënuar dhe sot asaj ditë shoqënuam edhe jemi miq të mirë, po kryesoja që është modest, unë që më shumë ata njerëz që janë modest, ato ka kryesore normal që është edhe artist i madh. I sinqert, i qiltër, me buzëqeshje shumë depërtuese, ngjitse dhe i hapur dhe njeri punëtor i madh. Është njeri guximshëm, është trim, është shqiptar i mirë, është demokrat i mirë. Flitet për personalitetin e Ismail Imerit, ka do me thonje shumë të madhe. Për mu është një personalitet i veçantë, është një njeri mirë, është një njeri i shkollum, një njeri i aftësuar në aspektin profesional aty ku e ka zgjedhë profesionin e vetë. Ismail Imeri është një njeri i mrekullueshëm, shok i mrekullueshëm, është profesionist dhe s'po di s'kom vjallë për me përshkru sa është i mirë. Ka qenë shumë personalitet i fort, dhe thotë gjithmonë e ka ditë që ka danë, edhe kur ka dash me punu dishka, kur ka dash me bo dishka, i ka hinë njërë studioze edhe e ka kryjë deri në fond. Kur s'ka pas probleme si tjertë me u dorëzu, adin, me thonë, ja ta është probleme financiare, ose gjithmonë ka ditë me mu gjetë edhe me izgjetë problemet. Shqyqa, unë vërtet jam mundu edhe si njerit si kryusët të kryoj raporte njerëzore, edhe kur nuk e kam pas, edhe nuk e kam tipar të karakterit tim të përdor autoritetin e rrejshëm, kuptim, po gjithmonë kam qenë shumë i thjesht në njerëz, edhe vërtet më kanë ndihmu, edhe kur e kanë mbrejt qëllimin që e kam, që thjesht nuk jam njëri që fluturojnë, kuptimin, po si duket edhe pesha nuk më kanë leju me fluturu. Ismail Imeri aktualisht jeton në Suedi me shpresën që një dit të kthehet në atë dheun e tij të parë.